Arsimi profesional është e vetmja zgjidhje për të ulur papunësinë. Gjatë prezantimit të programit për punësimet në 2016-ën, kreu i qeverisë përkundër kritikave se qeveria e tij nuk ka hapur vende pune, tha se nuk është e vërtet, pasi tregu ka nevojë urgjente për profesionistë, të cilët sot i mungojnë vendit. Vende pune ka, nevoja për punë ka, por nuk ka profesionist, zanatçi që t'i përgjigjen këtyre nevojave. Rama akuzoi ish qeverisjen e demokratëve që sipas tij lan pas dore arsimin profesional. Jurist po, po aty i duhen 50 kasap, nuk i duhen 50 jurist. Se juristët mund ta bëjnë kasapin kur bëjnë gjykatës, por nuk e bëjnë dot kur kanë përpara mishin për ta prerë dhe për ta paketuar. Gjatë këtij viti qeveria do të kompensojë me paga bizneset që punësojnë profesionist në mënyrë që ata të përfitojnë eksperiencën e duhur. Qeveria do të mbështesë punëdhënësit me subvencione të pagave, subvencion të sigurimeve detyrueshme, subvencion të kostove trajtimit dhe përshtatjes të vendit të punës. Por nga Selia Blu, kreu demokrati dha përgjigje të shpejt akuzave të kryeministrit dhe paralajmëroi se PD do të çojë para drejtësisë ata që abuzojnë me koncensionet. Krahasuar me vitet paraardhëse dhe vazhdon të rritet nga 3 mujori në 3 mujor. Sipas instatit aktualisht në masën 17.5% 3 mujorin e 3 vitit 2005, ndërkohë që në 3 mujorin e 2 ishte 17.3%. Pas këtyre akuzave ka reaguar edhe ministri i zhvillimit ekonomik Arben Ahmetaj, i cili shprehet se krye opozitari është bërë si liza në botën e çudirave, që ndërton guackën e zezë rreth vetes, ndërkohë që shifrat dhe faktet flasin vetë.